Festivali që bën bashk muzikën, filmin, poezin dhe legjendat Zafest do të zhvilloj edicionin e tij të 6 dhe ndryshe nga edicionet e para, kur ai i jepte Zafestit, edhe për këtë vit do të mbahet në Shkodër, ndërsa janë përcaktuar edhe datat e organizimit të tij në qytet. Zafest do të zhvillohet në fundin e këtij muaji në datat 28, 29 dhe 30 korrik, ndërsa premtohen emocione pafund edhe për edicionin e ri. Nata e parë e tij pritet të mbahet në oborrin e familjes së doktor Shirokës, për të ardhur më pas në natën e dytë të tij, ku Kalaja Rozafa është përcaktuar si vendi mikpritës, dhe po aty do të përmbyllet edhe nata e tretë e Zafest. Organizatorët e festivalit nuk i kanë zbuluar të gjitha risitë e festivalit, megjithatë mësohet se disa prej emrave të rëndësishëm të muzikës shqiptare do të jenë pjesë e tij. Artistja e njohur Elina Duni do të jetë një nga të ftuarët e edicionit të 6 dhe ajo do të këndojë në natën e dytë të festivalit me 29 korrik në kalanë e qytetit, ku do të shoqërohet edhe nga grupi Rob Laft Band, ndërsa do të ketë edhe surprizat të tjera. Kujtojmë që edhe vitin e shkuar, festivali i njohur me drejtues artistik Vleshen Satën u zhvillua në Shkodër në zonën e Gjuadolit, pikën turistike të Shirokës dhe Kalanë Rozafa, ndërsa performuan emra të njohur ku mes tyre ishte edhe John Sears. Përfaqësuesi shqiptar i Zvicrës në Eurovision, festivali i promovimit të vlerave më të mira të artit dhe veriut edhe për këtë vit premton të tjera risi.